Çfarë do problemi që ka njeri unë jetën e ti, kjo fej, kjo din, ofron zgjidhje për atë. Jetë pa probleme, pa telashe nuk ka. Jetë pa vështërsi nuk ka, pa sprova nuk ka. Po mirë, pse disa prej tyre po mundën mi te i kalu dhe duru, ato e mi zgjidhë, e pse disa të tjerë nuk mundën me bo një gjatë tilë. Mosë më rinin komë, më dëgjoni mirë. Mosë më këshirë një saatën, dëgjoni mirë që ka du t'ju thamë. Mosë më thujni në dzetë sot, se halomat në dzetë e kam krytë. Nga dhimbja dhe telashja dhe haberi që në ardhë dhe në dhinë shumë shpesh që gjemë të ri tonë po japin fund jetës së tyre duke u vetë vra. Mosë më shqit me të menëshëm, ullën edhe në gëjni mirë që ka du t'ju thamë. Mos më shqit një dishëm se kur gjo nuk po dim. Mos u ban me një vesh se nesër në shpi kometar gjoli tëndë kome ndodhë kjo. Rinë gomilë që ka po të tha. Allahu Azogjel të ka dhënë zgjidhje për jetën tënde. Ta kalon një stomin shpëtim nga gjehenemi. Ta kalon një stomin zgjidhje për çdo telashe, çdo problem që e ki në jetë. Ki problem të lashe me vladin tëndë, ullo lipes gjithën, ka dhe dikujt ma i menë që mse te. Ju thash gjëmon e kalu ma petë do t'ju thamë, mos ingoj një gratë, mos ingoj një gratë, ba unë ma bura, mos im shef një probleme që i keni kur zdin me zgjidh, dhe lip me të men taj që është ma i menë që mse te. Mos ingoj gruin me tonë shuj se dhe marin vesh, se qfar bije kina ne, qfar gjalli kimi na. Ba në burë si duhet. E mos në mërzit krejtve masane i nesët që ka ndodh me ty. Për dit janë të në ushtu këta rastët. Na kimi dit edhe maheret me konë fukara. Na edhe maheret kina pas telashe. Na edhe maheret kina pas borgje. Na edhe maheret imi konë cmund. Na edhe maheret në ka hik bia. Na edhe maheret ka dit me në ndodhë një probleme telashe. Po kur që jemi vetë vra? Kur së kimi shku katilun nefës? Hullon gomë mirë që ka po tamë. Që një sytë o gjemat. Imi mësuna kitë rafsh me fol me njëri tjetrin. E me bo qef. E masani me në ndodhë kjo. Që me në ndze gjithë dhe krye e mendja. Mësë me ditë mi dhonë halë problemeve tona. Fol me njënin që ka një problem. A i ki kalzuve dikuj të burë. Kur kujtë si ka kalzu. Pa din ti qatë shumë që kur kujtë si ka kalzu. Një mazdar ke shkollë se ka. Që është kime zhjith problemin? E pëse si ka dhëm, ka thonë gruja, shuj se mervesh kuna, ata e mervesh, a i mervesh ki. A me lafet grave, na kina mu marë, aloha. Problem të lashe, posh zotin, a i lutë dë njerë zotit, kur së shlutë zotit? Por a tregoj disa shembuj. Na kimi raste, që disa mjek vlazni tonë, në thonë vlazën tonë musliman, i thot mjeku të omek, o mjek, o doktor, jep ma në injekcion të vdes ma shpit, s'po mu i mi duru zimbjet. Oj, ku jeti, a gjindë, ku gjindësh? A di shka do me thonë kjo? Qonë gjenem kjo është? Ti mendo se i pari i e që është i smund, ka pas para te i shumë ma cmund se te. A kini ndëgju rastin e jubit, ale i senam, i cidi 7 vite e te i përboni sabër në smundje, nuk boni as dua. Kur si shkoj mendja mu vetë vra, i shkoj malli, pasuria, deri sa gruja e vetë e shiti dhe bishtin. Bishtin e flokve të vetë e shiti, mi pru buk burit të vetë në shpe. E kure pa, se mu ngushtun këtë ondë, atër boni dua Ejubi a.s. Qka tha, o Ejubi idhna da rabbehu, rabbi, mesë një dur, edhe Ejubi a.s. Kure luti Allah unë azogje tha, rabbi, mesë një dur, tha Allah, o Allah tha, shumë jam i smunt. Shumë jam i smunt. Qo me i laqin, o Zot, ma shpet shëram. A unë byt, Ejubi a.s. A tha, jep me një nicion të vdes, beru me helm të japë fund kësoj dhimbje, jo gjemat. Po e luti Rabbul Alemin në Allahun Azze ve Gjell. Shpesh bala faqomi me njerës, e kam hoq këtë smundje, jam kon këtë dunjon. I tha mune, po zotin, ka zonë drejt, parejna. Atë ka shku njerë në dërmend, dyre qate mi falë, e mi thonë, o zot, tja e cilë e ki që këtë smundje prej qedit,
E ti mund të shprej qenit me ma largu këtë smundja. A ki bo këtë dua? Ja, thot. Jo, se ka bo këtë dua. E me ndonë se ilaqë është ndorën e njerëzve. Së mundet me kon ilaqë ndorën e njerëzve. Njerëzit janë sebeb. E Allah është ajë cilë e ban ilaqë në ilaqë. Ilaqë nuk shnosh, ilaqë është sebeb. Ajë që shnosh është Rabbul Alemin, Allah Azze ve Gjell. Shpesh balafaqojme me vlazni, me gjematli, që s'kanë thmi. Shembol po thamë. E mbo, jam kon këtu, e kam kon këtu, e kom bo ket, e kom bo ket, in vitro, min vitro, 100 drejt një lëke, 100 aran lëke, po i thamë unë e pas Zotin. A ki falë njerë dy reqate, mi thonë, o Zot, o Allah, jepëm smi, bro, Zot. Ti e i cili jep, jepëm smi. Ku i një, o musliman, ku i kimin a ketë edukat, ketë tërbije me Rabbul Aleminin? Mi zhjith problemet e tona, po neve qka bëjmë? Gruja e keqe, buri i keq, fesat të shpia, pse s'ka fëmi nusja, pse s'ka fëmi dhondri, i bëjmë kitë të probleme, se ka thonë më doktor s'ka edhe një mes paska. A e dini ju se Zekirjaj a.s. ma 70 vjetëve Allahu i qoj e vlatë, pse është kjë rast në Kur'an, me ledzune si gajqë, si prallë këto, jo kjë rast është për ti që s'ki fëmi, ta di shku i ki i laqë, si me zhjith problemin, që mos bësh 100 shërer, 100 probleme në shpijën tënde, ta lojsh gruin e të bësh fesat e ta bësh 100 probleme tjera, të bësh harame tjera, që s'po du me ima fedh se qëfar harame shë nabëjmë këtë qështje kur s'kemi thmi, shkojmë se irbas, shkojmë ati, shkojmë këto, 100-300 lëke i bëjmë, a i thu, pas Zotin, a kilon dherë pa trokit, jo, thot s'kum lon dherë, gjithë dyrve i kumë thonë tak, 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 po thamë mirë, a i kim trokit dherës Rabbul Aleminit, dua të bësh. Jo, ba, pas ka shtua. Pa i musliman be ti. Thotë Allahu Azze ve Gjell, o Zekeria, idhna da Rabbehu, idhna da Rabbehu, Rabbi la të dherni farda. Thotë Allahu Azze ve Gjell, dhe Zekiraj a.s. kure luti Rabbehu, Zotin e vetë, Rabbi la të dherni farda, thotë Allah, musëm len vetë. Musëm len pa trashëgus. Qoma një varith, një trashëgus, një evlati si do të më trashëgon. Musëm len vetë, o Zotë. Ja do është i zemra e vladin, ma 70 vjetëve luti Rabbul Aleminin, e gruja vetë ta unë e plakë, se jam, ta Rabbul Alemini ka prej karar këtë punë, kry ki ma vetë, plakë a linë ditë mi. Kur donë Allah u kunë, fe e kunë, thot, a i një more musliman një, a i le dzeni këto ajete, këto hadithe, u mitëm të ishqaru, po shkonë atin se irbas, po shkonë të qitë dreqin lëke, 100 haram lëke i banë, ketë regullat dhe parimet fetare për qështjën e gruës tonë dhe i thënë, vetëm ti duke mendu se është në dorën e njerit e vladiat, vëllaj e vladi është në dorën e njerit, është në dorën e Rabbul Aleminit, i cilë i ka kryu edhe atë doktor edhe ti. Vedisoni o gjemat. Ki borgje, ki të lashe, ki kriz ekonomike, mendon se kamata ka me t'i zgjidh problemet, mendon se bastoria sportive ka me t'i zgjidh problemet, mendon se kredia në bank ka me t'a zgjidh problemin, mendon se vjedhja komet e të kalu këtë të lashe, këtë gabim e kje. Kri këto janë drejt një lëke. Kri këto janë shërë mbi shërë, ersirë mbi ersirë. Ersirë mbi ersirë. Allahu Azza wa Jalla ka emërtu vetën me emrin El Gani. Na kemi problem se emra dhe cilësitë e Zotit si dim si duhet. Allahu është El Gani, i pasurit. Ai që i ka kuptu këtë emër të Zotit, s'ka kur fukarallëk mbi këtë tokë. Fukarallëki, nuk ekziston të një njeri që ka kuptu e emrin e Zotit mirë, saglam, tamam, El Gani, atë ka shkun dhe në mend me thonë dhe njerë, El Gani jo, agnin e biginat, o ti pasur, o Zot, pasuron mu me pasurin tënde, a i ki thonë dhe njerë njetën tënde, që kam ciglon, kam fukarallëk, kam problem, kam atë, kam ketë, a i ki lutë dhe njerë të Rabbul Aleminin, atë ka shku ndër men dë njerë, me bo këtë do, që ka marë që to që kam pa tjetër me marën e kamat, pa tjetër është veç me vdekë, se ki pa tjetër kamat me marë, kredi me marë, e me shku ti me lujtë bastore sportive, e me lujtë bijas duke me ndu se atje fati ka me tëtë, atje veç sheri ka me tëtë, atje veç shetoni ka me të marë për para, kur gjo ma te për s'ki me bo? Trokit dere në Rabbul Aleminit, lutën më të pasurin që i cidi kur jep, nuk i paksot pasuria dhe gzohet kur i lipte. Pse nuk lip? Çka të kam fajone? Çka të ka faje tjetri?
Pse ale fojnë alemit dunjos, kur ti zdin, kur ti zdin mi ma e lafit mirë me thonë për vetën tënde. Erdhën e pytën Aliun, radhiallahu anhu, dhe i thanë, o, emiri muslimanve, sa njoni kam shumë borgje, kalzom asit azili këtë problem, sa kam e ta mësu një dua që mu ma mësoj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pse besëm vetë një kur për këto duat ju? A i dini krejta? A krejt ju që këtu s'kini borgje? A krejt ju që të kini thmi? A krejt ju që të kursinit së mund? A krejt ju që të s'kini si hiren mesin e juve? A krejt ju që këtu i dini krejt që s'po vetëni? Për çka na jemi këtu të pagun? O musliman, ju neve na paguini për juve me ju shërbi. Na këtu marrë mi roga prej juve që këtu me konë non stop për mi ju dhunë halë problemeve t'juve. Që mos mu vetë vraj vladi atë qika jote, aje kje ti mos bëjsh probleme në shpijën tënde. Për qatë me imi t'pagum, uaj, obligime kime me vathon këta. Na nuk bëjmë ku me di shka kur vasë qarojmë fejnë. Vetëm kryjmë obligimin tënë fetar, jemi t'pagum për ketë, se bëjmë na pi qefit. Me qenë shërbimin e juve. Po ma shumë se Zoti ka bullë, s'po dini me thonë. A me vujin shpi 100 telashe, 100 probleme. Me vujin shpi ki problem me bijën tënde, ki problem me djalin tënde, ki problem me rejen tënde, ki problem me sihir, ki problem me atmike, pse bez vetë kuje. Ki problem me borgje, s'di me agjet halin, qarën, aspo vetë. Pse? Pse ingojmë gratë. Shuj mësë të marim vesh, lene kjo është e jona. Mësë marë vesh kushia, mësë marë vesh kunata, mësë marë vesh daja, ala. Qka be kima vet? Pse në marë këtë deregje? I tha Aliu radhiallahu anhu, thuj. Thuj, o ti që ki borç. O musliman, që lisit. Thuj që shtash me mu. Thuj. Allahumme, agnini bi fadlike ammen si wak. Allahumme, agnini bi fadlike ammen si wak. A ki borç? Më shka marë kamat. Thuj, trokit. Trokit i derës të rabujarit minë duas, o Allah, thëj, pasuron me pasurin të ndë, edhe mosë më banë miftijash për tjerit. Të që ke duas, thëj, dilafe, alzin edhe qëto dilafe mi thonë, e ki ma kolaj se me shku me marë kredi, e ki ma kolaj se me shku me lujtë kamarë, e ki ma kolaj se me shku me avendë dikujtë pasurin, e ki ma kolaj se të bëjsh, të fitojsh malë me haram, me rejna, me dalavera, duke vezë në vakë, ma kolaj ki që ke duas, thëj, që ke dua thuj edhe zgjidhet problemi jo. O gjema, vallahi, lafët ndështë e hem të nzeta, ma zemër me kam shumë ma gjekë se këto që për i thamë. Se ne imi muslimane dhe janë dopun që neve kurs në kanë hije, kurs në kanë pasi hije, edhe kurs dhe të në kenë hije. Ne imi muslimane, edhe gjdo zgjidhe për gjdo problem tonin, i kemi Koranin, librin e Rabbul Aleminit, edhe na vështëm du të me qelë qitapin edhe me ledzu kur gjoma tepër. Aty kemi hazër gjevapin. A i dini që ka problemi jonë? Se nga sëngojmë o gjemat. Se nga sëngojmë. Nga du të me bërtit me thonë, oj, gom që nga të angojmë një tjetërin. Nga kemi mrinë nga deregjes që 10 minuta hotbja, rinin kom, e dikush ndo shta edhe gutët, të të ma shpejt hotë se kam punë. Kam i kime sos punën të onde, ama ka dalë e zidhe problemin. Banë sabër, qeli syrë, qeli veshtë, gom mu që ka jam të thonë. Se njerë njofë jam të të folë, edhe njerë njofë hiqë kur gjo nuk është krasin me nevojët në që i kemi. Vallaj prej dhimbjës për i thamë këtë, prej zemër në sklas për i thamë këtë. Allah në lusim që gjdo të smunë tonin Allah o të asheron. Gjdo vla tonin që s'ka e vlat, Allah e vlat tjerë. Gjdo borgjdi tonin Allah o të aliron nga borgji i vetë. Allah në zëgjel e lusim që gjdo halajgji tonit, Allah o halin e vetë tja zgjedh. Tja zgjedh problemin e ti. Çdo të smunë tonin nga sihiri, Allah të aliron dhe tja prisha të sihir. Tja zgjedh atë telashe dhe problem. Çdo bure gru që kam probleme, Allah atë telashe dhe problem va largof nga mesi i tyre. Allah në azu gjerelus që çdo burgos tonin, Allah sa më shpejt të aliron. E çdo kuj që është bu pa drejtësia, drejtësia ju ktheft ati sa më shpejt.